gjatë këtyre viteve. Zëvendës ministrja e brendshme Leona Gjebreja tha se Shqipëria do të jetë gatshme për të ndihmuar dhe mirëpritur mujahedinët në Shqipëri. Shqipëria ka treguar që gjithmonë ka qenë në ndihmë të personave të cilët kanë kërkuar stredhe dhe mbështetje nga shteti shqiptar, dhe shteti shqiptar gjithmonë do të vazhdojë të ofrojë një mikpritje dhe një anën e vet humanitare për sa i përket këtyre personave. Për shkak se çështja e mujahedinëve mbetet e ndjeshme, ajo nuk preferoi të jap detaje mbi ta. Burime nga policia e shtetit dhe ministria e brendshme thanë se ky grup persona shpritet të pajisen me leje qëndrimi dhe të marrin statusin e azilantit. Gjatë një prononcimi për Report TV, sa i përket çështjes së trafikimit të personave dhe kryesisht grave dhe fëmijëve, Gjebreja tha se gjatë vitit të kaluar është rritur numri i personave të proceduar dhe të dënuar. Po, ka qenë në fakt një iniciativë e kahershme e Ministrisë së Punëve të Brendshme për të kërkuar këtë task force, e cila do të bënte që të funksionojnë më mirë tre hallkat kryesore që janë të rëndësishëm në çuarin përpara përgjegjësive të personave që trafikojnë. Vjet re që ka një rritje të rasteve nga policia të çuara në prokurori, por në fund rezulton një numër i vogël dënimesh, pavarësisht se ka një rritje krahasuar me 2013-ën. Po ashtu, ajo tha se task force-a përkatëse, mes prokurorisë, policisë dhe gjykatës, pritet të funksionojë më mirë gjatë këtij viti, pas një mbledhjeje të përbashkët që ka pasur mes këtyre tre institucioneve përgjegjëse për parandalimin dhe goditjen e fenomenit të trafikimit dhe kontrabandimit të personave.